أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Të dashur vëllezër, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu tregon: خرج عمر رضي الله عنه بالناس إلى الشام قال حتى إذا جاء سرغ لقيه أمراء الأجناد فأخبروه أن الوباء قد وقع بالشام فقال لي عمر رضي الله عنه ادعوا لي المهاجرين الأولين. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu tregon: Umerit radhiyallahu anhu u nis për në Sham. Dhe mori me vete dhe njerëzit, kuptohet, muhaxhirët, ansarët dhe shumë besimtarë të tjerë. Arriti deri në një vend që quhej Sarh. Aty takohet me guvernatorët e Shamit, Umerau el-Ejnad. Ishin guvernatorët e Shamit, i el-Urdun, i Jordanis, Filistin, Palestinës, Damaskut, Himsit, këto dy vende në Siri, dhe Qinsirin, ose Qinsirin. Këto janë ato viset e Shamit. Të gjithë këta shkojnë dhe e takojnë Umerin radhiyallahu anhu, pra e presin Umerin në Sarh. Dhe aty e njoftojnë që në Sham kishte rënë epidemia. Umeri radhiyallahu anhu tregon Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu më thot: shko dhe më thirr muhaxhirët e parë, muhaxhirin al-awwalin. Muhaxhirët e parë janë ata të cilët kanë pranuar Islamin në Mekë dhe kanë bërë hijret para se të ndrohej kiblja. Ky është një shpjegim i dietarëve. I thira vin dhe Umeri radhiyallahu anhu qala fa akhbarahum fastasharahum قال فاختلفوا عليه فمنهم من قال إنك قد خرجت لأمر فلا نرى أن ترجع عنه ومنهم من قال معك بقية الناس وأصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فلا تقدمهم على هذا الوباء. كثيرة مهاجرة بار vin dhe Umeri radhiyallahu anhu I njoftoi që në Sham kishte rënë smundja e murtajës. Pra në vendin ku kishin vendosur të shkonin, kishte rënë smundja e murtajës. Dhe Umeri domthon kërkoi mendimin e tyre, u këshillua me ta, festasharahum, u këshillua me ta. Ata
u ndan në dy mendime. Disa thënë, ti ke dalë për të kryer një punë. Dhe mendojmë që të mos kthehesh, pa e mbaruar këtë punë. Domethënë e këshillojnë që ti mbështetej Allahut. Kuptohet, nuk ndodh asgjë pa kaderin e Allahut, doshin me I thonë. Prandaj vazhdo ta kryesh këtë punë, çfarë ndodh, do ndodh. Pjesa tjetër e muhaxhirëve të parë thanë ke marrë me vete njerëzit. Përfshi dhe shokët e profetit, sahabët. Prandaj mendojmë që të mos shkosh me ta në këtë vend ku ka rënë smundja epidemike. Mos futesh me këta në këtë epidemi. Kuptohet që këta doshin me I thonë që në Sham ka rënë smundja epidemike, po të hyjmë atje mund preken njerëzit, edhe kjo shkakton vdekje. Prandaj mendojmë që ti shmangesh smundjes. Ti shmangesh shkakut që sjell vdekje, që sjell shkatrim. Pra të bësh sebebi dhe të ruhesh. Me këtë kuptim ja thanë atë fjalë. Umerit radhiyallahu anhu thot irtafi'u anni. U tha Umerit radhiyallahu anhu tani shkoni. E mori mendimin e tyre dhe shkoni. Qala ud'u li al-ansar. Tha mi thirr ansarët vinë këtu. Ansarët janë besimtarët që Medinas, shokët e profetit, banorët Medinës, të cilët pranuan Islamin dhe ndihmuan të dërguarin e Allahut Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Pra sahabët e Medinës quhen ansar, të cilët pritën profetin sallallahu alaihi wasallam, ndihmuan profetin dhe fenë e Allahut subhanahu wa ta'ala. Vinë ansarët, qala fasalaku maslaka al-muhajirin fakhtalafu mithla ikhtilafihim. Umerit radhiyallahu anhu I njoftoi që kishte rënë në Sham smundja epidemike dhe kërkoi mendimin e tyre. Domethënë këshilluam ata dhe kërkoi mendimin e tyre. Ata njësoj sikur se muhaxhirët e parë u ndanë në dy mendime. Disa thoshin të mos kthehej prapë, disa thoshin të kthehej prapë. Umeri u tha irtafi'u anni, tha çohuni. Shkoni e morën mendimin tuaj, kaq thash. Qala ud'u li man ha huna min mashikhati Quraysh min muhajirati al-fath. I thot Umeri radhiyallahu anhu tani mi thirr pleqtë e Qurayshve, domethënë më të moshuarit prej tyre, të cilët kanë pranuar Islamin në vitin e çlirimit të Mekës dhe kanë bërë hijret në këtë vit. Kanë bërë hijret në vitin e çlirimit të Mekës. Mund të nënkuptoj fjala muhajiratul fathi ata sahabë të cilët kanë pranuar Islamin para çlirimit të Mekës dhe kanë bërë hijret në Medinë, vitin e çlirimit të Mekës, por para se profeti sallallahu alaihi wasallam të çlironte Mekën. Të dihet që profeti sallallahu alaihi wasallam ka çliruar Mekën në muajin e Ramazanit. Ka dhe një mendim tjetër që bëhet fjalë për ata të cilët pranuan Islamin kur që pas çlirimit të Mekës dhe u vendosën pastaj në Medinë, emigruan në Medinë, morën emrin po jo mirësinë dhe realitetin e emigrimit hijretit. Gjithsesi këta vinë ka Umeri radhiyallahu anhu. Umeri radhiyallahu anhu tregoi se për çfarë I kishte thirrur dhe kërkoi mendimin e tyre. Qala falam yakhtalif minhum alayhi ithnan. Qalu nara an tarji' wa alla tuqdim an-nas ala hadha al-waba. I thanë mendojmë që të kthehesh prapë në Medinë dhe të mos shkosh me njerëzit në këtë epidemi. Faqala Umar radhiyallahu anhu inni musbihun ala dhahrin fa asbihu alayh. Tha Umar radhiyallahu anhu, nesër kam për të udhëtuar drejt Medinës. Do të kthehem prapë në shkojmë në Medinë. Prandaj nesër do të ktheheni për Medinë.
فقال له أبو عبيدة بن الجراح رضي الله عنه. Në këtë moment Abu Ubejde ibn Jarrah, I cili ishte guvernatori I Shamit, I caktuar me Umerin në këtë detyrë. Abu Ubejde radhiyallahu anhu I thot: "E firaren min qadarillah", apo ikën nga kaderi I Allahut. Umer radhiyallahu anhu I thot: "Law ghayruka qalaha". Sa Umer radhiyallahu anhu, sikur një tjetër të kishte thënë këtë fjalë, jo ti. Pastaj sa Umer radhiyallahu anhu, "Nam, nafirru min qadarillah ila qadarillah", po ikëm nga një kader I Allahut për një kader tjetër të Allahut subhanahu wa taala. Epidemia ka rënë me kaderin e Allahut, me caktimin e Allahut. Edhe ikja jonë është po me caktimin e Allahut subhanahu wa taala. Pra po ikim nga një gjë, po I shmangemi një rreziku, po bëjmë një sebeb për të shmangur, për shpëtuar, I cili është gjithashtu me kaderin e Allahut, sepse shmangja nga rreziku dhe bërja e shkaqeve për shpëtuar nga të këqijat, nga smundjet dhe rreziqet, është po me kaderin e Allahut subhanahu wa taala. Pastaj Umer radhiyallahu anhu bëri një krahasim. I tha: "Ara'ayta law kana laka ibilun fahabatta biha wadiyan lahu udwatan". I tha: "Më thuaj, nëse do kishe ca deve edhe do lëshoheshe me to në një luginë, e cila I ka dy skaja ose dy bregore, ihdahuma khisba, ihda al-udwatayn khisba wal ukhra jadba", e cila I ka dy skaja ose dy bregore, njëri skaj me bar dhe tjetri me një mishta dhe me bar, dhe skaji tjetër I thatë, a bar. أليس إذا رأيتها في الخصبة رأيتها بقدر الله وإذا رأيتها في الجدبة رأيتها بقدر الله. Nëse do t'i kullosje devet në bregoren me bar, do t'i kullosje me kaderin e Allahut, dhe nëse do t'i kullosje në bregoren tjetër ku s'ka bar, do t'i kullosje po me kaderin e Allahut subhanahu wa taala. Pra, si në këtë rast, dhe në të rast dhe të kështë bërë me kaderin e Allahu subhanahu wa ta'ala. Qala faja'a Abdurrahman ibn Auf, wa kana mutaghayyiban fi ba'd hajatihi, فقال إن عندي من هذا علما أو في هذا علما سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا سمعتم بالطاعون في أرض إذا سمعتم به بأرض فلا تقدموا عليه، وإذا وقع بأرض وأنتم فيه فلا تخرجوا فرارا منه. قال فحمد الله عمر وانصرف. Vjen Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu. Nuk ishte qenë I pranishëm kur ishte bërë diskutimi rreth kësaj çështje, pasi ishte pas një hall dhe e mori vesh diskutimin, çështjen, edhe vjen edhe thot: "Unë kam diturim mbi këtë çështje. Kam dëgjuar profetin sallallahu alaihi wasallam të thotë: kur dëgjoni që smundja e murtajës ka rënë në një vend, mos shkoni aty. Dhe nëse ndodheni në një vend ku bie smundja e murtajës, mos dilni prej atij vendi." Umer radhiyallahu anhu kur dëgjoi këtë hadith, falënderoi Allahu subhanahu wa taala dhe u largua në drejtim të Medinës. Ky është kuptimi. Këtë hadith e ka sjellë Buhari dhe Muslimi në dy sahihat e tyre. E solla këtë hadith të tregim sepse flet për atë se si sillet muslimani kur bie një smundje epidemike. Ditët e fundit po flitet për një smundje që ka rënë në shumë vende,
ka filluar me hyrje edhe në vendin tonë. Dhe ky hadith tregon se si veprohet në raste të tilla. Umerit radhiyallahu anhu nis me muslimanët për të kryer disa punë në dobi të ummetit islam. Për të kryer disa halle, për të mbaruar disa gjëra. Umerit radhiyallahu anhu lëvizte, interesohej dhe punonte në dobi dhe në interes të muslimanëve. Takohet me komandantët e Shamit në Serg. Është një vend, kuptohet, ndërmjet Medines, ndërmjet Hijazit dhe Shamit. Dhe ata njoftuan që në Sham kishte rënë smundja e burtajës. Umeri radhiyallahu anhu thiri muslimanët e ditur dhe të përgatitur për të dhënë mendimin e tyre. Umeri nuk vendosi vetë pa marrë mendimin e tyre. Në kjo del se në çështjet në të cilat nuk ka argument prerë, pasi Umeri nuk e dinte argumentin e mori vesh më pas. Dietari, kadiu, hoxha, këshillohet me njerëz që kanë dituri. Këtu hyjnë mesele fetare, çështje fetare, sikur se ishte kjo, por edhe çështje strategjike, për shembull, ata që flasin ata që diskutojnë për strategji ushtarake, këshillohen me ata që kanë dituri dhe eksperiencë, për çështje mjekësore me ata që kanë eksperiencë në drejtim, për çështje ekonomike me ata që kanë eksperiencë në drejtim. Pra Umeri radhiyallahu anhu këshillohej me muslimanët që kishin dituri. Umeri radhiyallahu anhu i vlerësonte njerëzit sipas gradës, vlerës dhe diturisë së tyre. Thirin fillim muslimanët më të mirë, ishin muhaxhirët e parë, pastaj thiri ansarët, pastaj thiri pleqt më të moshuarit e Qurayshëve, domethënë i renditi sipas pozitës së tyre. Kuptohet që shumica e njerëzve ishin të mendimit për të kthyer prapë. Një pjesë e muhaxhirëve të parë ishin për të kthyer prapë, një pjesë e ansarëve kështu. Një zëri të moshuarit e Qurayshëve thanë që më u kthyer prapë. Kështu që dominonte shumica e sahabëve ishin të mendimit më u kthyer prapë. Edhe Umeri radhiyallahu anhu zgjodhi këtë mendim për të kthyer prapë. Ky që ijtihadi i Umerit radhiyallahu anhu vendosi që të kthehej prapë në Medinë. Ata që thanë me shku, me marru punën në Sham dhe mos më u kthyer prapë, pan aspektin e mbështetjes në Allah. Kjo çështje nuk ka për të ndodhur vetëm ajo që ka caktuar Allahu. S'mund ndodh asgjë pa kaderin e Allahut subhanahu wa taala. Nëse se ka bëu kader Allahu me vdekur, s'ke për të vdekur. E nëse e bën Allahu kader me vdek një pjesë e muslimanëve, kanë për të vdekur. Nuk i shmangë dot vdekjes. Prandaj menduan ata, duhet që të mbështetemi tek Allahu subhanahu wa taala dhe të vazhdojmë në drejtimin tonë. Dhe ata që shprehin një mendim të tillë ishin ndër muslimanët më të mirë, ndër sahabët më të nderuar. Dhe pan aspektin e tawakkulit, dhe kjo është një çështje e lartë, faktikisht. Dhe zgjedhja e tyre, mendimi i tyre kishte një vlerë të madhe. Por Umeri radhiyallahu anhu hoqi dorën nga qëndrimi i tyre, edhe pse Umeri radhiyallahu anhu është një ndër sahabët më të mirë, madje është më i miri i umetit
pas të dërguarit të Allahut dhe pas Ebu Bekrit radhiyallahu anhu. Dhe Umeri radhiyallahu anhu ishte plotësisht i mbështetur tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Por Umeri radhiyallahu anhu mori parasysh interesin e muslimanëve. Pasi kishte marrë me vete njerëzit, ishin shokët e profetit, në përgjithësi shokët e profetit, kishte edhe shumë të tjerë, dhe vajtja në një vend ku ka rënë epidemia është shkak vdekje, është shkak rreziku. Një pjesë e muslimanëve do të rrezikonin që të prekeshin nga smundja dhe të vdisnin. Dhe mendoi që t'i shmangeshin rrezikut, t'i shmangeshin kontaktit me smundjen epidemike, të mos e hidhin, çonin veten drejt një faktori që sjell shkatrim. Pra Umeri radhiyallahu anhu pa interesin e Umerit, interesin e muslimanëve, të mirë dhe dobinë e muslimanëve në përgjithësi. Edhe këtë që e parë, domethënë e patën parasysh dhe ata sahabë të cilët I dhanë këtë mendim. Kështu që Umeri radhiyallahu anhu vendosi të kthehej prapë në Medinë. Abdulrahman ibn Auf radhiyallahu anhu I solli hadithin e profetit sallallahu alaihi wasallam që tregonte se ijtihadi I Umerit ishte I sakt. Përputhej me udhëzimin që kishte dhënë I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam. I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte këshilluar që me ik mos me hyrë në një vend ku bie smundja e murtajës. Atëherë në këtë hadith mësojmë se në qoftë se bie smundja e murtajës në një vend, nuk duhet me hyrë në atë vend. Dhe në qoftë se muslimanët ndodhen në një vend ku bie smundja e murtajës, mos ikin prej atij vend. Po kush është urtësia e kësaj që ka thënë I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam? Pasi I dërguari Allahut ka thënë, nëse dëgjoni që smundja e murtajës, smundja epidemike ka rënë në një vend, mos hyni aty. Edhe në qoftë se merrni vesh që edhe në qoftë se ndodhen në këtë vend kur bie aty smundja, atëherë mos ikni prej këtij vendi. Kush është urtësia e kësaj? Dietarët kanë diskutuar mbi këtë pikë. Disa kanë thënë që urdhri I profetit sallallahu alaihi wasallam është një çështje ibadeti, që nuk e dim çfarë domethënie ka, çfarë urtësie ka. Kështu që e lëm dorë të Allahut subhanahu wa taala. Duhet zbatuar urdhrin, kështu siç e ka dhënë dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam, dhe të mos diskutojmë mbi domethënien dhe urtësinë e këtij urdhri. Qoftë urdhrit për të mos me hyrë në një vend ku ka rënë smundja e murtajës, dhe qoftë urdhrit për të ikur nga ky vend. Mendimi tjetër I dietarëve është që profeti sallallahu alaihi wasallam e ka thënë këtë me urtësi. Dhe pastaj kanë përmendur se kush janë urtësitë. Më e goditura është urtësia për të mos hyrë në vendin, urtësia më e goditur, urtësia më e saktë që ka përmendur dietarët për të mos hyrë në vendin ku bie smundja e murtajës është shmangja e rrezikut, bërja e sebepit për të mos u prekur nga smundja, të evitojmë kontaktin me njerëzit që janë prekur nga smundja, dhe gjithashtu të mos hyjmë në një vend ku klima mjedisi është I ndotur, ku mundësia për të prekur nga smundja është e madhe. Kështu që urtësia pse profeti sallallahu alaihi wasallam, ose arsyeja pse I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka urdhëruar mos me hyrë në këtë vend, është bërja e sebebit për të mos u prekur nga smundja. Shmangja e faktorëve që sjellin vdekje, shkatrim
dhe smundje. Po cila është urtësia që profeti sallallahu alaihi wasallam ka urdhëruar mos me ik nga vendi ku bie smundja e murtajës? Shumë dietarë kanë thënë se ikja në vendi ku ka rënë smundja e murtajës, shembull njeriu ndodhet në një vend dhe aty bie smundja e murtajës. Ikja nga ky vend, sipas shumë dietarëve është haram, se profeti sallallahu alaihi wasallam e ka ndaluar dhe ka thënë fala takhruju min. E në qoftë se të bie smundja në një vend dhe ju jeni aty, mos ikni prej tij. Mos ikni duke ikur nga smundja. Pra profeti sallallahu alaihi wasallam e ka ndaluar që me ik nga vendi në të cilin bie smundja e murtajës. Në një hadith tjetër profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë el-farru min at-ta'uni kal-farri min az-zahfi. Ai që ikën nga smundja e murtajës është si ai që arratiset nga fusha e betejës. Arratisja nga fusha e betejës është një nga gjunahet e mëdha. Kështu që dhe arratisja nga smundja e murtajës, ku njeriu ndodhet në një vend në të cilin bie smundja e murtajës, arratisja, ikja për të mos u prek nga kjo smundje në këtë vend, ose për shpëtuar vdekjes nga smundja e murtajës, është gjuna, sipas asaj që kuptohet nga hadithi, është haram. Atëherë ku qëndron urtësia që profeti sallallahu alaihi wasallam e ka ndaluar diçka të tillë? Dietarët kanë përmendur disa urtësi. E para, smundja në këtë vend ka rënë. والسبب قد تحكم سبب المرض قد تحكم في الغالب. Dhe shkaku i smundjes në këtë vend është përhapur. Ata që e ka caktuar Allahu të prekur janë prekur. Ata që s'e ka caktuar Allahu të vdesin me kjo smundje, s'janë prek, ose nëse të preken, do të shërohen dhe nuk do të vdesin. Kështu që ikja nga frika se mos vdes për shkak të smundjes murtajës, në këto kushte s'ka ndonjë dobi. Pasi ai që është prek, edhe nëse do të ikë, nuk shpëton sepse e ka smundjen me vete. Sipas gjuhës së kohës tonë, e ka mikrobin, e ka virusin në trup. Që edhe nëse do të ikë, shpëton do. Nëse ka caktuar Allahu me vdekur nga smundja, ka vdekur. Se s'ka ndonjë dobi ikja. Kuptohet që në kohën e shkuar, njerëzit e merrin vesh që ka rënë smundja e murtajës, mos i shfaqeshin shenjat e saj. Pak a shumë edhe në kohën tonë, njerëzit e mësojnë që ka rënë smundja, mos i shfaqen shenjat. Por mundet që të ketë prek njërin ose në një vend, në një zonë, ndërkohë që për shkak të mjeteve të telekomunikacionit, vendet janë afruar shumë sot, dhe mundet që smundjet të kalojnë nga një vend në një vend tjetër, nga një tubim në një tubim tjetër, nga ilagje në ilagje tjetër, mund të kalojnë me shpejtësi në kohën tonë. Pra, kur kuptohet që kishte rënë smundja e murtajës, shfaqen shenjat për shembull ke dikush. Të tjerë sebebi do ta kishin, sikur se ka përmendur dikush nga dietarët e hershëm, e thonë ajo prek mushkrin ose prek zemrën. Domethënë ajo që thuhet në kohën tonë, smundja prek organet. Dhe pastaj shfaqen shenjat e simptomat e smundjes shfaqen në trupin e njeriut. Dhe në momentin kur shfaqen shenjat e smundjes në trupin e njeriut, smundja është përhapur shumë tek njerëzit. Që s'ka ndonjë dobi largimi. Kjo është arsyeja që kanë përmendur dietarët. Një arsye kjo, një urtësi. Një urtësi tjetër është
Nëse do të dalin njerëzit që kanë mundësi të ikin nga vendi ku ka rënë smundja e murtajës, ka njerëz që nuk munden me ik, siç janë ata të cilët i ka prekur rënd smundja, i ka godit rënd, dhe nuk lëvizin dot. Po ka edhe njerëz që s'kan mundësi dhe mjete për të udhëtuar dhe për të larguar. Atëherë kush do të kujdeset për të smurmit? Kush do i varros të vdekurit? Kush do t'i kryej punët e këtyre njerëzve dhe kush do t'i mbaroj hallet e tyre? Kush do të kujdeset për ta? Në mënyrë që të mos lihen pas dore të smurmit, profeti sallallahu alajhi wasallam e ka ndaluar dalin nga ky vend. Kjo është urtësia e dytë që kanë përmendur dietarët. Urtësia e tretë. Nëse njerëzit që kanë mundësi të ikin nga ky vend do të dalin, atëherë të smurmit do të thyhen shpirtërisht, do preken, se do mbeten aty vetëm, e ndërkaq njerëzit e fortë, njerëzit e shnetshëm do të largohen. Dhe kjo është urtësia e tretë. Urtësia e katërt. Mundet që njëri tik nga vendi ku ka rënë smundja e murtajës, dhe nëse shpëton, thot shpëtova për shkak, shpëtova se ika dhe nuk ndodhi ajo që ndodhi aty të cilët mbeten aty. Dhe harron që ka shpëtuar me mirësinë e Allahut subhanahu wa taala. E nëse e prek, nëse ndodhet aty dhe nuk ikën, mund të thot, po të kisha ikë sikur se ikën të tjerët, nuk do të më kishe prekur smundja. Kur njeriu i bie belaja, i bie fatkeqësia, kur e godet diçka, nuk duhet thot, sikur të kisha bërë kështu, nuk do të ndodhte kështu. Kjo është prej shejtanit. I dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Fa in asabaka shay, ihris ala ma yanfa'uk wasta'in billahi wa la ta'jas." Interesohu për atë që të bën dobi, domethënë kryej shkaqet. Kërkoj ndihmë Allahut dhe mos u bëj i paaft. Fa in asabaka shay. Dhe në qoftë se të prek diçka, nëse të godet diçka, mos thuaj sikur të kisha bërë kështu, nuk do të kishte ndodhur kështu. Walakin qul qadarullahi ma sha'a fa'al. Por thuaj caktimi i Allahut. Atë që desh Allahu subhanahu wa ta'ala e bëri. Çdo gjë ndodh me kaderin e Allahut të rrethuar. Kështu që në qoftë se njeriu t'i bie një fatkeqësi, nëse muslimanin e prek një sprovë, një bela, që nuk është mang dot, atëherë mos thot, po të kisha bërë vepru kështu, s'do kishte ndodhur kështu. Po të kisha bërë këto, s'do kishte ndodhur kjo. Ajo që ndodhi që me caktimin e Allahut subhanahu wa ta'ala duhet me u dorëzuar caktimit të Allahut, me qenë i kënaq me ato që ka bërë kader Allahu, me duru dhe me pritur shpërblimin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Prandaj urtësia e largimit, urtësia e ndalimit të largimit, urtësia e ndalimit të largimit nga një vend në cilin ka rënë smundja e murtajës është që njeriu të mos shpreh diçka që bie në kundërshtim me kënaqësinë me caktimin e Allahut, me durimin ndaj asaj që ka caktuar Allahu subhanahu wa ta'ala, që të mos i hap portën ngacmimeve të shejtanit. Mos e ngacmoj shejtani, fa inna law taftahu bab ash-shaytan, fjala sikur hap portën e shejtanit. Pra, largimi sipas këtij shpjegimi, sipas kësaj urtësie që kanë përmendur disa dietar, tregon dobësi, besim në caktimin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Nisur nga urtësia që kanë përmendur dietarët. Në qoftë se dikush ndodhet në një vend ku bie murtaja apo bie smundja epidemike, a lejohet të largohet nga ky vend për kurim? Themi lejohet. Ibn Hajar në librin Badhul Ma'un fi fadli at-ta'un ka bërë një libër për mirësitë e smundjes së murtajës
edhe është libri i gjerë faktikisht, i botuar në rreth 400 e ca faqe në arabisht, është libri më i zgjeruar dhe që faktikisht e ka trajtuar këtë temë në smundjen e butajs, po dhe smundjet epidemike në përgjithësi, e ka trajtuar gjerësisht. Dhe në këtë libër Ibn Hajar, Allahu më shiroftë, lejohet me lëviz nga vendi ku garon smundja e butajs për kurim, që do thotë se lejohet me bo sebebin për të kuruar nga kjo smundje, për shpëtuar nga kjo smundje. Ajo që nuk duhet bëj njeriu është ikja, domethënë me idenë që ikja që tregon dobësi, besimin ka derin Allahu subhanahu wa taala. Ikja ndërkohë që nuk ka ndonjë dobi. Ndërsa lëvizja në ky vend, për një vend tjetër, për kurim, për mjekim, për trajtim mjekësor, nuk është ndaluar. Dhe kanë sjellur si dëshmi dietarët për këtë faktin që profeti sallallahu alaihi wasallam këshilloi ata njerëzit që erdhën në Medinë, urenijinët, el-ureniyin, të cilët erdhën në Medinë dhe klima e Medinës nuk i favorizoi, nuk ishte favorshme për ta, nuk i përshtati natyrës së tyre dhe usmurën. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam i këshilloi që të shkonin, të dilin nga Medinja, aty ku ishin devete sadakas, dhe të konsumonin urinën e qumshtin e deveve të sadakas dhe urinën e tyre, pasi ajo është shkak për luftimin e kësaj smundje që kishte prekur këta. Shkojnë dhe konsumojnë qumësht edhe urinën e deveve dhe e marrin veten, shërohen. Pastaj vazhdon tregimi me fjalë. Por ajo që del nga ky tregim, nga ky hadith, është fakti që profeti sallallahu alaihi wasallam, duke qenë se këta nuk u përshtatën me klimën e Medinës, prekën nga smundja për shkak klimës dhe ajrit në Medinë, nga që këta njerëz jetonin në kushte të tjera, mbase në kushte shati ose kushte shkretë të tjera. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam i këshilloi që të merrin trajtimin mjekësor dhe të ndronin vend nga ky vend, shkonin në një vend tjetër. Domethënë për të kuruar, sipas asaj që ka përmendur Ibn Hajar, bazuar në këtë hadith, po e kanë përmendur edhe dietarë të tjerë, atëherë lejohet shmangja dhe lëvizja. Kështu që nëse njeriu ndodhet në një vend ku garon smundja epidemike dhe e ka prekur smundja dhe kërkon që të kurohet, por s'mund kurohet në këtë vend, i nevojitet të largohet në një vend tjetër, të zhvendoset. Kjo nuk është ndaluar me fe, pasi hyn ke veprimi i sebebeve, hyn ke veprimi i shkaqeve. E përmendëm pak më përpara që Umerit radhiyallahu anhu bashkë me sahabët, sipas qëndrimit më të saktë, nuk hyn në Sham që të mos i prekte smundja e burtajës. Domethënë bën sebebin për të mos u prekur nga smundja, evituan kontaktin, u larguan në një vend ku ishte përhap smundja. Nga kjo arrim të kuptojmë se veprimi i shkaqeve për mospërhapjen e smundjes, për mospërhapjen e smundjes është prej fesë, është diçka që e kanë kuptuar shokët e profetit sallallahu alaihi wasallam. Dhe Umerit radhiyallahu anhu falënderoi Allahun kur dëgjoi hadithin që ishte në përputhje me ijtihadin e tij. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka urdhëruar që mos me hyjë në vend ku bie smundja e burtajës. Dhe sipas asaj që kanë kuptuar sahabët, profeti sallallahu alaihi wasallam e ka ndaluar me hyj aty, domethënë për të mos bërë një faktor ose një shkak që sjell smundje apo që shkakton vdekje, domethënë me u shmang rrezikut, me u shmang shkakut që sjell shkatrim. Kështu që veprimi i shkaqeve për të mos u prekur nga smundja është prej fesë. Për këtë arsye, në qoftë se dikush nuk është prekur,
përpiqet të shmang kontaktin me ata njerëz të cilët janë prekur nga smundja e murtajes ose ndonjë epidemi tjetër. Në mënyrë që mos preket prej saj, veprimi i shkaqeve nuk bien ndesh me kaderin e Allahut, nuk bien ndesh me mbështetjen tek Allahu subhanahu wa taala dhe besimin në kaderin e Allahut subhanahu wa taala. Kundrazi, veprimi i shkaqeve hyn tek tawakkuli, është prej fesë dhe nuk bien ndesh me besimin në kaderin e Allahut subhanahu wa taala. Për këtë arsye, shokët e profetit, me krye Umerit radhiyallahu anhu, vepruan shkakun edhe nuk hyn në sham. Shkaku për shpëtuar nga smundja, për të mos u prekur prej saj, për të mos sjell shkatrim për muslimanët. Nisur nga ky kuptim që pan shokët e profetit sallallahu alaihi wasallam, nga ky vështrim që vërejtën shokët e profetit sallallahu alaihi wasallam me krye Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, kanë thënë dietarët e hershëm, po dhe dietarët e kohës sonë, me vepruar shkaqet për të mos u prekur nga smundja dhe me evituar shkaqet që sjellin shkatrim ose smundje. Dhe në këtë kuptim, frenimi i përhapjes së smundjes epidemike në kohën tonë është një shkak që është i arsyeshëm dhe ka mbështetet në ato që kanë përmendur dietarët e hershëm. Marrja e masave që të mos përhapet kjo smundje, gjithashtu ka bazë në të që ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam dhe në kuptimin që i kanë dhënë shokët e profetit sallallahu alaihi wasallam. Në disa hadithe të tjera profeti sallallahu alaihi wasallam ka këshilluar që me shmangur kontaktin, pra ky është kuptimi, me shmangur kontaktin me njerëz të cilët janë prekur nga smundjet epidemike. Në një hadith profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Firra min al-majdhumi firaraka min al-asad." Ik për njerëzit për njeriu të gërbëluar, njeriu që ka prekur smundja e gërbulës, ashtu sikur se ikën prej luanit. Në një hadith gjithashtu i dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "La yuridu mumridun ala musahhin." Ai që i ka devet të shnetshme, të mos i çojë tek ai që i ka të smurme. Në një hadith tjetër, të cilin e ka sjellë Muslimi në Sahihun e tij, përmendet se në delegacionin e Thaqifit ishte një burr që kishte smundjen e gërbulës. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam i thot, "Inna qad bay'anaka farji'." I tha profeti sallallahu alaihi wasallam, "Ne ta kemi dhënë besën ty, prandaj kthehu." Për profeti sallallahu alaihi wasallam nuk e takoi me to me dorë, ky është kuptimi, ta ktheu se ne ta kemi dhënë besën. Profeti sallallahu alaihi wasallam e shmangu kontaktin me të në mënyrë që të bënte një shkak për të ruajtur nga smundja e murtaj, nga kjo smundje. Dhe kjo do të thotë që veprimi i shkaqeve është marrë parasysh nga i dërguar Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Nga tregimi që solla dalën edhe mjaft mësime të tjera. Atëherë veprimi i shkaqeve për ndalimin e për të mos u prekur nga smundja, për mos përhapjen e smundjes, trajtimi mjekësor është prej fesë Allahu subhanahu wa taala dhe nuk bie ndesh me fenë Allahu subhanahu wa taala. Të mbështetemi tek Allahu për këto kushte, nevojitet që të mbështetemi tek Allahu se nuk ndodh asgjë pa kaderin e Allahu subhanahu wa taala, por nga ana tjetër edhe shkaqet për të ruajtur duhet me i bë dhe trajtimi mjekësor duhet me e bërë, sepse është prej fesë veprimi i shkaqeve, ndaj dhe i dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam i ka thënë njërit prej shokëve të tij: "I'qilha wa tawakkal." I tha për devin, lidha atë dhe mbështetu tek Allahu subhanahu wa taala. Elus Allahu subhanahu wa taala që na i bëjë të dobishme këto që u thash. Allahu shumë lehtë të mira. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammad.